calienta, ay morena. Can you be my mami amor? Cause when I see ya, es su boca, and all I want is to feel su calor. Ishte një vlerësim shumë i madh për Grace Models, që konsulata italiane po ashtu dhe stilisti Francesco përzgjodhi agjencin ton, përzgjodhi Grace Models. Mendon që do të keni bashkëpunime të mëtejshme? Patjetër që po.